Muaj gusht ka sjell fluks vizitorësh në vendin tonë dhe Porti Durrësit më i madhi në vend është një nga destinacionet e zgjedhura për të mbritur në Shqipëri. Kjo përkon edhe me periudhën kur emigrantët kthehen për të pushuar në vendin e tyre. Veç emigrantëve dhe turistët të shumtë kanë zbarkuar këtë ditë në Portin e Durrësit. Rreth 230.000 pasagjerë janë regjistruar në hyrje-dalje të vendit nëpërmjet pikës kufitare të Durrësit gjatë janar-qershor 2024. Ku një rritje në masën 6% referohet në shifrat e shtetasve të huaj në vendin tonë. Por dhe shifrat e hyrjedaljeve të mjeteve nëpërmjet terminalit të pasagjerëve, nga ku janë transportuar mbi 99.000 automjete, kamion dhe trail, ose 4% më shumë krahasuar me të njëjtin periudhë të 6 mujorit të vitit që lan pas. Vetëm në muajin korrik të vitit 2024 janë përpunuar 85.100 pasagjerë, rreth 6% më shumë se korriku i vitit 2023.